Policia e Vlorës ka arrestuar një person të shpallur në kërkim për kontraband mallësh. Astrit Laze ka arritur në prangat e policisë pasi në 29 janar aty u sekuestruan 3500 litra naftë. 43 vjeçari banues në Vlorë ka në pronësi një anije ku edhe mbante naftën që më pas e fuste në treg si kontraband. Nga aksioni policisë i koduar Karaburuni, janë arrestuar edhe 3 persona të tjerë të cilët dyshojnë se janë bashkëpunëtor me Astrit Laze në tregtimin kontraband të naftës.